është shqiptar dhe në Shqipëri është e njëjtë Shqipërinë më herët, besoj? È la seconda volta che vengo in Albania. Është era e dytë që unë vi në Shqipëri. Sono venuta per conoscere. Herën e parë kam ardhur për të njohur Arbër. Rudina, che io sono molto emozionata. Unë po ju rrëfej sot që jam shumë e emocionuar. Sepse kur unë isha i vogël, kur disa sekse më parë, io andavo in vacanza sul Gargano. Unë shkoja me pushime në Gargano. Mi sentivo accettata. Dhe kur unë nuk e ndjeja veten të pranuar nga të tjerët, kur nuk në më donin, kur nuk kisha një vend në këtë botë, sulla spiaggia. Unë rria në plazh dhe shikoja detin dhe mendoja. Cosa c'è lì in fondo? Çfarë ka atje në fund? Magari c'è un mondo migliore. Ma se a te do t'jetë një botë më e bukur, do t'jetë një botë më e mirë. Dhe atje përballë nesh ndodhet Shqipëria. Dhe unë kam menduar, unë për gjithë ata njerëz që ndoshta në një periudhë tjetër historike kanë patur probleme të tjera, që ta lënë vendin e tyre për probleme ekonomike. Dhe unë për pjesën time unë doja të largohesha për pjesën time të identitetit. Njerëz nga Durrësi donin të largoheshin nga vendi i tyre për të kërkuar një shans, një mundësi tjetër. Dhe unë nuk do ta kisha menduar kurrë që ai fëmijë që shikonte detin dhe që imagjinonte se çfarë kishte përtej detit, do një ditë do të ishte e ftuar në një nga programet më të rëndësishme shqiptare. Unë jam emocionuar sepse ju jeni një personazh shumë i shquar televiziv, ju kemi parë aq shumë në televizion, na keni bërë pa diskutim frymëzuar me historinë tuaj të guximit të kurajës për të thënë atë që ju mendoni dhe atë që ndjeni dhe për qenë vetvetja para të gjithë. Unë besoj që kjo është një zgjedhje e vështirë për të gjithë, jo vetëm kur bëhet fjala për çështje të përcaktuarit edhe të thënur qartë çështjen e gjinisë dhe orientimit të gjithë secilit. Gjithmonë njerëzit kanë probleme për të qenë të vërtetë në ekran dhe në publik, apo jo? Kështu që është një histori guximi dhe kuraj jashtëzakonshme dhe jam shumë e kënaqur që kam në studio. Arbër, si jeni njohur me Vladin? Është një histori shumë interesante, në fakt, sepse kur unë bëja festivalin edicionin e dytë, më vjen një mesazh në postimin tim në Facebook, më thotë, të lutem më kontakto. E shoh profilin, s'ka mundësi të ndoj në profil falso, sot çdo kjo me mua. Dhe nuk më besoi, duke qenë se kam pas një rol model, domethënë kur isha fëmijë që nuk as pranoja dot veten time në ato vite që doja ta pranoja veten fare se kush isha apo identitetin tim gjinor dhe orientimin seksual. Kjo insistoi edhe shkruajti prap, të lutem, më kontakto. Tani më dozhi thash ta ti shkruaj një herë. Okej, më dha numrin e telefonit, deri në momentin që unë i kam dëgjuar zërin në telefon, nuk e kam besuar dhe i thash, "Qen ke ti me vërtet?" Sepse nuk e besoja dhe kur e pyeta në fakt për shaka, i thash, "Më thuaj si më gjete." Shpirt në ta mua, e bëra dhe unë research-in tim, kërkimin tim. Ka ditur se kujt i ka shkruar, shumë normal. Dhe që aty filloi pastaj bashkëpunimi jonë, dhe ajo erdhi në Shqipëri vjetë për të njohur pastaj. Bukur, edhe si vjetë është